ligjisonte dhe dasëm ka vishur fustan të kuq, jam uri vëmendjen edhe nusës. Sali është vajza këngëtarës e një shurit e Belulit. Ajo ka ku që ka nisur të ushtroj profesionin e këngëtarës dhe përja delë shumë mirë. Ingjër shumë aktive dhe në rritet sociali ku ka një numër të madhe ndjekësish. Sonte në dasëm ajo ka shkuar me fustan të kuq dhe është dukur të jetë atraktive. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.